Kam një problem familjar, qysh me shpre, vjerria ju në ardhë me muë, nuk jam pishman që në kanë vjerë neve, por në kanë vjerë neve, por na nuk jemi në vendingje, jemi në një shtetë tjetër, po nusë ai kunati që është atje, rinë shpitone, hanë shpitone, dhe shtë anë veshme pyten a nuk je vjetë kur prindë dhe asë 100 euro. Dhe shtë anë veshme, unë ku të shkoj po mërvozona, se të shumë alë në të shku poshtë shpinë të shku poshtë, dhe shtë anë veshme një shilë pjurës që atë duna me bë, e unë një kam ndimuën, 10 vjetë këmë punuën për me përparu me arqët të, e halama të ngojnë, me lamë rahat me pleç, një deshë si deshë të në që tashë një akshët mija në të mirë. Dhe një këshilë për hodë si dhe. Dhe kemi të qartë, pytit e juja, Allah e shubrej për të rëfënatën, një përshëmë i si Allah dhe juve, Allah ju knashë se në knashë neve. Falemderit, Allah e shubrej, po është ndërruar. Po, se për këtë konsultës dhe më thonë, që kjo është ma tje për konsultës, është pytje dhe vjerit i ka me veti, konati, përdo shtëpin, pasurin. Të janë situata që ndodhin fatkesisht në rrethet tona, nuk ndodhin pi qefit, ndodhin pri vartnis që jeton të popullion fatkesisht, dhe më thonë, në Kosovë, në Maqoni, e në Shqipëri, një popull i përvujtër, një popull me pushtet të pa drejt, zullumqar, i cili në kalon mbrapa dhe normalisht është fukarëllëku e bënd vetën, si dhe mos kur edhe në mungon edukata fetare e cila në mëson të jemi të drejt. Këshila jemi për këtë motër konkretisht është që të banë sabër, mos nervozot, fundi fundit, gjdo ushqim që atë e hamë për i pasuris tonë në të logaritët sadaka, në është asot të je humë për nesër e ki me gjithë, atëherë në është asot për shumë ki bollë, edhe nëse të humë diska, ki me qka e kompenzon, për nesër, kur qka do që të kesh do të jetë pak, e kur të shojsh këto veprime që i ka bëllë kunati, në më dhënë ka hangën nga pasurje jote, kur të shofsh të i sevape, atër do t'i gëzosh atër. Andaj, mos u mërzit, mos u shqetëso, dhe dhëtë normalisht e jotja është të kërkosh hakun të vërtetën të drejtën, por nëse dikush u shqetë nga pasurje jote, jeton shtëpin tane, logaritë e sadaka, paguët të Allahu dhu gjelal, edhe dhe dhëtë mos e ngushto vetë vetën dhe mos e shqetëso vetë vetën, por lutë Allahu dhu gjelal të tjesh durimtare, që t'jesh zemërgjon, edhe do të miren që t'a bësh t'jesh e bindur, se t'a gjesh edhe në dunja, po aje që është ma më rënsi të gjesh edhe dite kur t'a rishë për Allahut, subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum, përshëndetje. Alaikum salam, më falni se edhe një herë unë që ja bana një pykje hoxës para që i thashën që e konati për rënë shpiteme, desha vesh t'jo t'ja shqaroj ma një e lullut në të atëm hangër shumë në përkry, nuk e ka prej skamës, se ja kemi bosh shpin 4-4, e ka 28 vjetë ka punu, u shkullu, me prapë se prapë nuk i mërë pleshtë, por rinë shpitem hanë, shpitem ti, vesh me kjeqë ka shpit vetë. Vesh një qarim të është të mundu shumë kjo, e të putut në mësë pojnë gjëna, që ka do të bëjë. Mirë, Allah është obleft, për qarimin, i përshëndesim, selamu alaikum. Më falë një, selamu alaikum. Alaikum, selamu, vazhë. Pyjtë e tjetër është dhe lidhet me pyjtën e më hershme të kunati që e përdosh të pinë dhe pasurin time, a unë jam gurbet, a ndërko i kemi bo shpi, i kemi bo shkollim, a i hamë dhe pinë shpinë teme, shkon dhe pinë shpinë. Normalisht i kitë drejt me kërkuën këtë rast burjot, për vla u të vetë, në thonë vla, masi jemi da, ti në shpitone, unë shpiteme. Dhe nuk kam qefë, dhe dhëtë me e përdojnë shpjënteme pa nevoj. Se qatë salon që rinë ti, e kje dhe ti. Mundë shme të salon jetë, që me njëtë salon jemë. Nëse ka nevoj, atër normalisht dhëtë me qenë zemërgjanë dhe me ndimu. Ka të drejtë njeriu me kërku prej vlahut vetë, me e ditë kërë ka kufirin dhe me thonë më falë, ama masi ti e ke shpjën, e ke odën tonë, e ke jemi të damë, është s'kam qef me ma, që regullu dhe më dhënë shpijën teme. Po, nëse mërvesht, elhamdulillah, po së mërvesht, për sëri unë e mëndrej se, të të me konë me usi, me këshila, me dua, që Allah u të jazbuzemen, të javën të qartë për tëtën, me ik incidenteve, konflikteve, irnimeve, zënkave, se fundi fundit, ma mirë është me konë të pajtum, e të marun vesh,
edhe pse ndoshta të bën zullum, se sa mu i dhënue edhe me u bo problem i madh për shkak domodin të gabimit të ti që aje bën në këtë rast me shtëpin tone.